që mbarojnë dhe këtu t'i bëjmë thirrje, ata që mbarojnë sot maturën, të bëhen gati që të konkurrojnë edhe për në Akademinë e Sigurisë, për të qenë punojës devotshëm, të ndershëm të policisë shtetit. Faleminderit, u zgjata ndjes kryetar. Lutem procedurë. Tani zoti ministër. Do vi radhat ju, po unë s'kam problem. Të lutem, zoti ministër. Ju këtu nuk ju përgjigjet asnjërit nga shqetësimet që ne përcollëm. E kuptoj sikletin, por një gjë do t'ju them. Këshilla na thoni që të heqim dorë nga etiketimet dhe nga sulmet ndaj skapit, nuk kemi nevojë. Pse? Sepse ai që ti e quan spak, ne e quajmë skap për një arsye shumë të thjeshtë. Arsyeja është sepse po të ishte spak, nuk mund të fillonte hetime me letra falso që i keni paraqitur ju, duke quar atje për të hetuar një qytetar dhe profesor si Jamarbër Maltezi. Sepse keni quar skapit letrat e keni paraqitur publikisht, letra të cilat kishin dokumentat që kishin të bëjnë me fushin aviacionit, dhe ai ka regjistruar për çështjen e klubit Partizani. Po, pra, që në momenti që me urdhër politik të një politikani të majorancës, me dokumenta falso dhe të rrënshme, a regjistron dhe sot pa provë, pa fakt, e burgos ja marrë për Maltesin, ky vetëm drejtësisë është, dhe kjo është skap e para. Përmende edhe Arben Rakipin dhe që ndihmojmë për prokurorët e gjeneratën e re, po ju them një gjë. Arben Rakipi është një nga hijet më të zeza në historinë 33 vjeçare të prokurorisë dhe këtë përvërtetën sot edhe ke magistratura. Sepse rilindasit tuaj, fëmijët e rilindasve tuaj, i ka futur, i ka shpallur si fitues tek magistratura pa asnjë kriter, sepse është një prokuror politik dhe vazhdon të funksionoj edhe ke shkolla e magistraturës si një prokuror politik. Megjithëse, përsa i përket asaj që thatë që ne kemi të ndaluar, unë dhe ti, të sulmojmë policin, po, policin, unë kam qenë një vit e 4 muaj ministris i brëndshëm, dhe për një vit e 4 muaj, unë mund t'ju them që nuk kam patur asnjë organizat kriminale apo organizat të trafikut të drogës që funksiononte në Shqipëri. Mund t'ju them se gjatë asaj kohë që unë kam qenë ministër dhe Sali Berisha kryeministër, raporti Departamentit Amerikan të Shtetit thotë që Shqipëria nuk shifet më nga trafikantët si një vend i përshtatshëm për tranzitin e drogave të forta, dhe po shohin trafikantët korridorin Bullgari, Maqedoni e Veriut, Serbi për trafikun e drogave të forta. Ndërsa sot qeverisjen e Edi Ramës dhe tuajn, Shqipëria është Kolumbi e Europës, Shqipëria në aspektin e krimit është Meksik, dhe për këtë jo vetëm ju si ekip qeverisës keni përgjegjësi, por edhe ekipi drejtues i policisë shtetit. Pse? Unë kam patur nderin të punoj me Muhamet Rëmbullakun dhe me Tonin Vosajn, si dy profesionistë të shkëlqyer të kësaj fushe, por dua t'ju them një gjë. Unë, apo qeveria e Sali Berishës, nuk i lidh të kur duart policisë shtetit. Sot Muhamet Rëmbullaku, apo Tonin Vosajn, janë dy drejtues policie me duar dhe me këmbë të lidhura, sepse ju nuk keni vullnetin për të luftuar krimin dhe ndaj ndodhin këto që po ndodhin. Ndaj sot Shqipëria konsiderohet një vend i krimit organizuar dhe Kolumbia e Europës nga gjithë Europa, jo nga ne. Janë mediat ndërkombëtare që e thonë. E thot Rai 3. E shikojeni dosjen Metamorfoza në Bruxelles. Hyni pak më thellë dhe pastaj hajteni dhe na flisni. Ju thash hetoni pak, merrni pak donat e dosjes
metamorfozës që është tu në skap. Thirreni atë dumanin që ju e vlerësoni kaq shumë, i cili është një kamikaz politikë,